Artani Mani, rektori i Universitetit të Gjakovës, ka treguar për të arriturat në fushën shkencore dhe të ndërkombëtarizimit, sidomos me realizimin e projekteve që kanë të bëjnë me ngritjen profesionale të mësimdhënësve dhe studentëve. Sipas vlerësimit të fundit të bërë nga institucionet ndërkombëtare për rangimin e universiteteve të botës, Fehmi Agani ka shënuar rritje për 3.446 vende. Ne kemi marrë një konfirmim prej vëmëtriksit, që kemi qenë institucionit që kena pas një rritje matë madhe në raport me universitetet të tjera. Por a mjafton kjo? Jo. Unë mendoj që matja dytë që ndodhë në qërshor të këti viti, Universitetet Gjakovës dhe të rënditet më në universitetet të cilat e kanë të qartë orientimin e vetë. Rektori Nimani ka shtuar se ditët e fundit janë nënshkruar një mori marveshjes për projektet të Erasmus Plus. Është një grant në vlerën për 850.000 euro që ne si Universiteti i Gjakovës do të përfitojmë pjesën tonë, e cila do të shkojë kryesisht në themelimin e revistave shkencore dhe hulumtimeve. Vetë projekti quhet Kultura e Hulumtimit dhe si e tillë do të krijojmë një qendër edhe në Gjakovë, e cila do të merret me hulumtime shkencore me hulumtuesit e ri. Dhe po dojmë që fondet të cilat i je bashkimi Europian, përmes Rasmusit, por jo vetëm përmes Rasmusit, kemi edhe përmes Tempusit, por edhe fondet të tjera, si janë të Mevlanoja ose të projekte të tjera, ti vëmë në shërbim të studentëve dhe në shërbim të stafit akademik për ngritjen e kapaciteteve. Për shembull, deri tash, në seminarizment i ri, kemi arritur që të kemi dikun mbi 560.000 euro grante për këtë vit, dhe kemi edhe 12 projekte të tjera të cilat presin të nënshkrim ditëve në vijim. Universiteti Teknologjik i Hamburgut, Universiteti Alburgut, AI Politeknik i Milanos, Universiteti Polis, Universiteti Evropian i Tiranës e shumë të tjerë janë institucione me të cilat tash tutje ne do të bashkëpunojmë ngushtë, ka shtuar Nimani. Ne kena nënshkruar një me Kodik, që është një projekt i përbashkët me Universitetin e Gjilanit, që është vlera 98.000 euro. Kemi nënshkruar me Universitetin Polis në Tiranë dhe Universitetin Evropian të Tiranës, që është po ashtu 112.000 diçka eurot më skovna për shifra, me universitet në shkru me IBC jemin një grant i cili endë nuk është ndo shifra, por nëse i referohem 850.000 me ndonë për 7, po ashtu të bindë dikun bindë 120.000 euro. Kemi dit me datën 5 mars me Universitetin e Ljubljanës dhe Universitetin e Prishtinës, që po ashtu kemi një grant që është bindë 100.000 euro, dhe presim që kemi një projekt tjetër me Hajmerin dhe me universitetin nga Finlanda dhe Danimarka. Kështu që unë besoj që deri në fillim të muaj tjetër ne kemi një pasqyrë shumë të qartë dhe Universiteti i Gjakovës do t'i afrohet 1 milion euro vlerës të cilët i ka përfituar nga fondet e bashkimit evropian. Qëllimi ynë është të rrisim kërkimet shkencore duke rritur kështu edhe performancën e studentëve dhe profesorëve, ka shtuar rektori.